Shqipëria përkujtoi më 29 nëntor 80 vjetorin e çlirimit nga forcat fashiste italiane dhe gjermane. Gjatë luftës së dytë botërore, Ushtria Nacional Qlirimtare e Shqipërisë zhvilloi kryengritje të armatosura kundër okupimit të Shqipërisë. Historia thotë se në 7 prill të vitit 1939 edhe deri më 29 nëntor të vitit 1944, Shqipëria ishte pushtuar nga Italia fashiste dhe pas kapitullimit të saj në vjeshtë të vitit 1943, Shqipëria pushtohet nga forca gjermane. Në fund të nëntorit të vitit 1944, pas çlirimit të Tiranës më 17 nëntor dhe pjesës kryesore të Shqipërisë së Veriut, mbetet të çlirohej qyteti i Shkodrës dhe qarku i tij. Shkodra u çlirua në 29 nëntor të vitit 1944, datë kjo e cila shënon dhe ditën e çlirimit të Shqipërisë nga pushtimi gjerman. Shqipëria është vendi i parë në Ballkan që u çlirua nga forcat e veta, ndërsa të gjitha shtetet e tjera të Ballkanit u çlirua me ndihmën e armatës së kuqe. Në 80 vjetorin e çlirimit të Adheut në Durrës janë zhvilluar homazhe dhe janë vendosur kurora me lule në mauzoleumin e të shmorëve. Janë përkujtuar me mirënjohje dhe respekt ato vajza dhe djem që kryen sakrificës sublime duke vënë idealin e lirisë Adheut për para jetës së tyre. Urimi është përcjellë dhe nga kryetarja e bashkisë së Durrësit Emiriana Sako. Të gjithë ata shqiptarë, patriotë, të cilët luftuan me armë në dorë për çlirimin e vendosën Shqipërinë në krahun e durë të historisë mes vendeve fituese të koalicionit botëror antifashtist. Kjo ditë na obligon të trashëgojmë më së miri vlerat patriotike, shoqërore, historike të asaj epoke të lavdishme dhe njëkohësisht na vë përpara përgjegjësive të shumta, ndërmë kryesorja ajo që ka të bëjë me përmbushjen e ëndrrës së të rinjve një shtet evropian, shkroi kryetarja e bashkisë Emiriana Sako në një postim në rrjetin social Facebook.